Familjes. Pa, son s'ke sa kisha morë mërë, por se e budallë ja. Po më vjen morë, o vlo, ti më the vetë me mbyllë Po më vjen morë, vlo. Për 1000 veta, o vlo, ne kam palesoj kiti. Ko s'po më vjen morë mu, se hupa të vjen morë ty se fitove. Ti do të jesh krenar. Nuk ka djali keq kjo Rezarti. A kupton ishte kënaqësi që lutem bashk, era parë që lutem rre, bravo të qoftë. Ja, s'është hera e parë, se të kam lidhë dhe para dy ditë. Ku më ki lidhë? Dje, që të kam lidhë. I na kontë lutë travet. Pa, ani, si dush edhe prap tash, bëj screenshot, prit. E bon, e moj e kujtim të kesh. Jo kujtim, po i postu në story edhe kam e shënu se mojti dënimin, o lo. Ti ndash që, ti edhe me më shaj me më ofendu në së ofendej, për ku familjes. Dhe që vend diçka o pire, une me pore që mi ka gju shky Texas dhe shky Resula, të kam morë t'i kam gju në 12.000 pikë kontraj Grecës, e dhe di. Faleminderit, edhe unë të të respektoj. Vetë se ke lu kontraj tina së më patë shumë, më ti tash jam rregullu me të. Edhe, të kam respektu me pore tyne, ti, u më the vetë ma nisë live-in, më the hajde lujna. Ma caktuve the Ferrari, unë thash avion, më theshe rrëtë rrëtë. Ka mundësi me bë kallëzim policin duket. Jo, më vlo, që më në për vlo ti tall, mos tall karin me mua, vlo kur të respektoj. Jo, mor bor, e do të qerasim. Të marr dopsi. O vlo, ti për me për dopsi, o vlo respekte, si ja, respekte. O vlo. Po s'ka dert, se se faleminderit, o shugë. Me këtë fytyrë pofsha që të lash, e me këtë me këtë fytyrë mbeç, o shugë. E me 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 që me që e ka la bullë. Aj. O, rëpte mo, dhe moj seriozisht ai.